5 lojet ndryshme të lëkurizve, që është shumë e rrallë në në përshpellat të Evropës, që nuk ka kësi rasti që jetojnë 8 lojet lëkurizve të njëjtin vend dhe nuk përzihen mes veti. Tani janë në gjumë dimërorë dhe janë shumë thellë në përshpellë ku është më ngrohtë. Po, për ndryshe atje poshtë, po e shohim vetëm gjysmën e rrugës deri te lumi nën toksor. Në, a me shku më pasaj po? Në pranver, e shohim ujin për këtu, se i hyp nivelit dikurët 62 metra, e, kur shkrijet borë në natë mbjeshë. Sa gradë është prafërsisht kështu? A... Tani këtu, duhet me si janë dikur 9.6, 9.8, po temperatura më e lartë është 11.2 në disa pjesë shpellës, po atje në hymje është pjesa më eftof 7.2, 7.4, është. Që shken, po mendoj, ne kena mësu se cili edhe në për geografi, histori, edhe këto emrat për tashqelë, o një kom harru pak. Qka është ndërta pak ma e veçanë, qka mund me pas diqka, që mund është me nga spigu, të pak të në këto, po shumë që uj përshamull pikan, kryohen, pasaj aku, jo se që... Tërgëna pak që shformohet, ndërta konkretisht një shpel. Një shpel e vynë uj, gravitacioni edhe një shkambit. Në altë mbjesh, kur bjen shi apo kur shkrihet bora, uji, çaj uji që shkrihet, futet në përmbjesh si një sugjer. E pin mbjeshka mrenda, futet në për qamet të shkëmbimve, i merë në atë të dheon atje mbjeshk, i merë mineralit e ndryshme, kryesisht kalciume me karbonatit, CO, CO3, disa tjera. Edhe kur vjen këtu në i hap koridoret më shumë, se vjen më shumë sasi e ujit, edhe i hap koridoret më shumë, e gdhend ujin, e gryn, edhe hapet si shpejt. Po, i len, i depoziton ato, duke piku, i depoziton ato mineralet mrapa në formë të dekorimeve të shpellave. Për shembull, janë stalaktitet që rriten prej snaltit poshtë, stalagmitet prej poshtit nalt, i duhet dikur rreth një mesatare, rreth 1 cm, murit një stalaktit dikur rreth 100 vjet, varësisht sa pikon ujë. Mandej ka heliktite, aragonite, ka të ndryshme. Po, ka të ndryshme. Po, këtu për këtë shpellë, karakteristikë janë figurat e ndryshme, si thash, porta elefantit, mandej kemi një hartë e Kosovës.